Kjo kafeteri, që quhet Kafeteria X21, është që shumë vite. Fizikisht në fakt kanë qenë në një lokacion tjetër, por tashmë janë në këtë lokacion në 3 vitet e fundit. Kafeteria funksionon dhe mbahet nga anëtarët e shoqatës Down Syndrome Kosova. Sikurse kartolinat edhe kafeteria, por kemi edhe disa projekte të tjera, janë pjesë e programit për autonomi dhe këtu anëtarët, domethënë të shoqatës Down Syndrome Kosova, angazhohen me punë të tyre të ndryshme. Nëse flasim për mundësitë dhe se si po funksionon aktualisht kafeteria, mund të themi që fatkeqësisht funksionon shumë pak për të mos u mbyllur fare. Kjo është si pasojë e gjendjes në të cilën kemi kalu botërisht, pra për shkak të pandemisë. Te kartolinat puna po vazhdon shumë mirë, aq më shumë në këtë fund vit kur janë festat, kur institucionet, organizatat, bizneset, por edhe individ të ndryshëm porositin kartolinat, ku anëtarët i punojnë ato, ju vetë keni pas rastin të shihni, janë punëdore gjithandej dhe ato ne i punojmë në 4 qendrat tona që ka shoqata, jo vetëm në Prishtinë, punojmë edhe në Ferizaj, në Prizren dhe në Mitrovic. Kartolinat bëhen me porosi nga institucionet të ndryshme dhe pastaj ato dhurohen në këtë fundvit për festat kudo që ata mendojnë bashkëpunëtorëve të tyre. Kartolinat, duhet ta them, me që jemi në pjesën e festave, janë pjesa më e dashur e të gjithë anëtarëve të shoqatës, sepse gjithçka bëhet me shumë dashuri, bëhet me shumë detaje dhe është gjithçka punëdore. Unë jam Medina Sordulli, jam prej shoqatës Down Syndrome Kosova. Për ndryshe punoj me anëtarët me sindromën Down edhe me vullnetarët. Unë jam pjesë në kontributin për anëtarët me sindromën Down dhe i ndihmoj me kartolina. Tash është fisa e fundvitit, një kartolina i punojnë së bashku me shokë dhe shoqe. Unë pëlqen në rrjetet sociale në Telegraf, unë pëlqen më së shumë të me lexu për sportet ndryshme në Telegraf. Ju bëj thirrje për Federatën e Kosovës së futbollit që t'i shpërndajnë biletat edhe për 5 bileta për organizatën tonë. Pëlqen Kosova.